për një kronologji të shkurtër, të nxarjes aprilit të vitit 1999, ftojmë Arianita Selimi ta citoj atë. Faleminderit. Të nderuara familje të martirëve dhe dëshmorëve të luftës së fundit shqiptare, i nderuar zotëri Alban Hyseni, kryetari i komunës së Gjilanit, dhe të nderuar të gjithë pjesëmarrës të Akademisë përkujtimore. Me rastin e 25 vjetorit të krimeve serbe në fshatin Llashicë, kam nderin dhe privilegjin që në emër të familjeve të martirëve dhe dëshmorëve t'i them disa fjalë. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë. Ajo është rruga e gjagut të martirëve dhe dëshmorëve, të cilët në kthesën e madhe historike derdhen gjakun për lirinë e shtrejtë të cilën ne sot e gëzojmë. Fshati Llashicë, sikurse i gjithë populli shqiptar, gjatë rrugëtimit historik ka rezistuar në kohra të ndryshme, si pasojë e pushtimeve të egra, duke mos u përshtatur kurrë sunduesve. Ka përjetuar ngjarje dhe zhvillime të tmerrshme, si në kontekstin kohor, po ashtu edhe në kontekstin hapsinor, për shkak të pozitës gjeostrategjike në të cilën gjendet Llashtica. Po ashtu edhe rolit në kundërshtimin e hapur që i bëri të gjithë pushtuesve pa përjashtim. Prandaj, rrugëtimi i fshatit Llashticë i kishte bërë ballë vështirësive, sfidave dhe luftrave të ndryshme, duke mbijetuar faqebar, duke jetuar sot të lirë, ashtu si që ne e kemi merituar. Lirin të cilën ne sot po egzojmë, fshati Llashticë në periudhat të ndryshme e pagoi shumë shtrej, e sidomos në luftën e vitit 1999, e pagoi më së shtrejti në regionin e Anamoravës dhe Karadakut. Në të gjitha periudhat historike, ishte fshati i cili u doq dhe u poq nga barbaria serbe. Si në vitin 1912, si në vitin 1914, si në vitet e 20-ta dhe së fundi në vitin 1999. Pra, Llashtica ishte dhe mbeti hall në sy për pushtetin slavo-komunist serb. Tendenca e tyre ishte që ky fshat të çrojë njësej nga faqja dhejot. Vetëm e vetëm pse mbeti gjallë dhe kultivohej ndër gjenerata në vazhdimësi fryma ardhëtare për liri dhe pavarësinë e trojeve tona shqiptare. Sikurse çdo pëllëmb e trojeve territorëve të banuara me shqiptar që nga kohrat e lashta dardane e deri në vitin 1999 i rezistoi të gjitha pushtimeve. Por, masakra e Llashticës dhe krimet e kryera në fshatin tonë nga paramilitarët serb e që ndihmuan edhe nga fshatrat e nga banorët nga serbët më falni e fshatrave përreth ishin të përmasa veç njërzore. Të njëjtë ishin të gjithë armiqt, fat një fjalë e urtë popullore. Sundues të mirë dhe armik të mirë nuk ka. Serbia agresore me 27 mars të vitit 1999, në ora 19 e granatoi popullin e pafajshëm shqiptar të fshatit Llashticë. Detyroi qindra familje të shpëngullshin në përmale. Me 6 prill, u dogjën 123 shtëpi banime. Me 13 prill, ora 11, u sulmuam edhe në male nga paramilitarët sërbë, e të rrethuar nga ushtria e rregullt sërbe, ranë edhe dëshmorët e parë, të cilët ishin Luli, Alio, Enveri dhe Ymeri. Me 16 prill, dëshmorët Rukia, Habibja, Neziri dhe Gjuzidja. Me 20 prill, dëshmorët Azemi. Me datë 30 prill,
u masakruan Sulejmane, Gjavite, Rifate, Selamiu, Zjaverja, Fisniku, Hyseni, Ajshja, Fazliu, Arifja, Dritoni, Meria dhe Blerime. Ndërsa me datë 13 kurek u vra dhe Menderezi. Ndërsa të zhduku gjatë saj lufte e mbetën Shkëmbimi dhe Ramizja. Një pjesë e poplit u zhvendos në shtetin e Maqedonisë dhe një pjesë tjetër u zhvendos në Slatinë e në fshatra të ndryshme me qëllim të deportimit të me një hershëm. Kanibalit sëmb nuk pëtën as për moshën, as për gjinin, a ishin foshnje, fëmi të mitur, të mushuar pleq e plaka, ata familjarët tonë i masakruan. Ata jo vetëm se vran dhe masakruan një herë, ata vran dhe masakruan për të dytën herë, kur tentuan që një pjesë të masakruarve t'i dëgjën, dhe faktikisht i dëgjën. I dëgjën vetëm e vetëm për t'i humbur të gjitha gjurmët e krimeve të cilët ata i kishin bërë. Krime të cilat vetëm lloji i tyre mund të shkonte aq larg sa t'i bënte, që unë nuk mund t'i quaj ndryshe përveç se krim kundër njerëzimit. Ne, vlashticasit, përjetuese të akteve barbarë serbe, edhe pas 25 viteve të fresta i kemi kujtimet, të hapura i kemi plagët, por jemi krenar që derdhëm gjakun, mundin dhe djesën për lirin të cilën po egzojmë sot. Fal gjakut të martirve dhe kod dëshmorve të kombit për sakrificën dhe rrugën që kanë djekur të rënët për liri, pra edhe lashtica është pjesë e bërjes së lirisë edhe e bërjes së tërsisë së ardhejot. Ne sot mburëmi me krenari sërse kemi qenë, jemi dhe do t'jemi të palëkundur në idealin tonë për ruajtjen dhe mbrojtjen e vatrave tona shekullore, duke u bazuar nga sakrifica e poplit tonë ndër shekuj, imbetmi besnik kujtesës historike të artit sublim në ngritjen e altarit të lirisë për lirin e ardhejot. Lavdi për të gjithë martirët dhe dëshmorët e kombit shqiptar. Faleminderit. Ftoj kryetarin e komunës së Gjilanit, zotri Alban Hyseni, për një fjalë rasti. Të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar veteran dhe invalid të luftës, të nderuar përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta, i nderuar komandant i zonës operative të Karadakut zotri Sufi, të nderuar musafir, të ndëruar të pranishëm zonja dhe zotëri. Jemi mbledhur në 25 vjetorin e përkujtimit të masakrës së Lashticës dhe përkujtimit të viktimave, të martirëve, të dëshmorëve të luftës së fundit në Kosovë. Është vlerë e veçantë që një çerek shekull më vonë, 25 vite pas luftës, po mblidhemi përsëri në numër kaq të madh për të përkujtuar ata mbi gjakun e cilëve është ndërtuar liria që ne egzojmë sot. Ndërkohë që mblidhemi në 25 vjetorin, pak më herët ishim tek varri i lulit që ishte 11 vjeçar në kohën kur ai u vra mizërisht nga ushtria e policisë serbe. Ndërkohë që këtu pas nesh, ku janë edhe 25 viktima të tjera të masakrës së Lashticës, kemi edhe lirimin që ishte vetëm 3 javësh. Pra, drejtori i shkollës sot bashkë me ne përkujton lirimin e tij, fëmijën e ti që u vra në moshën 33 javore. Lirimi po të ishte gjallë, lirimi po të ishte i rritur, sigurisht që do të adon të lirinë e të takzon të atë. Mirë po,
Lirimi nuk është mes nesh, ne jemi këtu, ne jemi ata që gëzojmë lirin mbi gjakun e lirimit e të tjerve, mbi gjakun e gjitha viktimave të luftës së fundit, mbi gjakun e dëshmorve, mbi pasojat që kam pësuar invalidet e luftës, mbi kontributin e veteranve, e mbi gjithë kontributin e atyre që me munde me sakrificë ndër vite, me mira vite burgim politik, kanë ndërtuar atë që ne quajmë sot Republikë e Kosovës, kanë ndërtuar institucionet tona, dhe këto institucione janë të fuqishme pikrisht për shkak të këtij kontributit të madh. Llashtica ndër vite nuk ka kontribuar vetëm në luftën e fundit. Siç e dini edhe ju, e sidomos banorët e Llashticës, ky fshat ka dhënë kontribut të veçantë në periudha të ndryshme historike, ashtu edhe siç kanë dhënë një pjesë e madhe e vendit tonë e popullit tonë. Të nderuar të pranishëm, në kohët e fundit tashmë kemi filluar me regjistrimin e popullsisë. Në mesin e formularit për regjistrim popullsisë janë edhe disa pyetje të veçanta për dëmet e luftës, për pasojat e luftës, e cila do t'i adresohen secilës familje, secili qytetar të Republikës tonë. Unë ju bëj thirrje nga këtu që secili prej jush të tregoj e të shkruaj e të dëshmojmë kështu, për mes fakteve të grumbulluara, ato argumentet që i kemi lidhur me pasojat e luftës së fundit në Kosovë. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi martirëve për kujtim i përhershëm për dëshmorët e për martirët, respekt i veçantë e mirënjohje e përhershme për veteranët e invalidët e luftës. Faleminderit kryetar. Ftojmë në kryetaren e komunës sonë, zonja Leonora Bunjako, për një fjalim të shkurtër. Ju faleminderit, i nderuar kryetari komunës, të nderuar të pranishëm. Kam nderë dhe knasi që sot bashkë me ju, në 25 vjetorin e kujtimit të masakrës së Llashticës, i kujtojmë bashkë, duke ndërtuar dhe zhvilluar vendin tonë. Vetëm të bashkuar gjakun e martirëve të dëshmorëve, mund të realizojmë atë ëndrrën e tyre për cilën ata u sakrifikuan. Andaj të bashkuar si sot, edhe përgjithmonë në ndërtimin dhe zhvillimin e vendit, kujtojmë të gjithë të rënët e lirisë, ata që adhvejon e dashën me jetë. Lavdi deri në përjetësi. Ju faleminderit. Faleminderit në kryetare. Me knasime të madhe, ftojmë profesor doktor Nusret Planën për një fjallë rasti. Të dashur vëllezër e motra të Kosovës Dardane, sahari shoh vëllezër dhe motra tona në përtubime përkujtimore, më kujtohet një titull i një libri të një albanologu me famë botërore, suedezit Ulmar Quick, me titull Më shumë heroizma se sa grur. Prandaj edhe para jush kam dalë sot në një respekt të veçantë për familjet e dëshmorëve dhe martirëve të kombit tonë të Llashticës Dardane, me një kujtesë shkencore që i kushtohet 25 vjetorit të rënjes heroike të dëshmorëve dhe martirëve të Llashticës sonë, por edhe për një respekt shumë të veçantë për invalidët, veteranët edhe luftëtarët e lirisë së tri luftrave tona shkrimtare. Një respekt gjithashtu i veçantë i dedikohet edhe kryetarit të Gjilanit Zot Alban dhe nën kryetares, komandantit të zonës operative të Karadakut, Zotit Ahmet Isufi, dhe gjithë ju të tjerë dhe të dashur vëllezër e motra që keni ardhur të përkulni për ballë të lapidarit përjetshëm, që sot janë emrat e 26 antarëve të Llashticës heroike. E nderuara dhe shumë respektuara familje
në atë Shabanit, të ndëruar dhe shumë respektuar Sërdije, të ndëruar dhe shumë respektuar familje Rysenit, sepse vetëm të dy familje i kanë 12 martirë që janë viktimizuar prej 13 prillit dhe më 30 prillit 1999, të ndëruar pranishëm. Para prakisht të përbëj falje që kuptesa ime shkencore dhe tjetë pak e gjatë, por edhe ju falenderoj për mirë kuptimin e moshë. Kjo titullohet kështu, 25 vite rresht në kërkim të drejtësisë ndërkombëtare. Çdo drejtësi e vonuar është padrejtësi. Çdo shqiptar apo i huaj, kudo që do të jetë, brenda hapësirës gjyqësore të gjuhës shqipe, apo në ndonjë gjuhë tjetër të botës, si dhe kurdo që do të ketë këtë mundësi të vizitojë Llashticën e përgjakur Dardane fund shekullit 20, sidomos kur të shoh moshën e viktimave të gjenocidit serb, do të përjetojë një përmas krejt tjetër të tragjedisë luftës në Kosovë. Një përmas që aq shpesh nuk e përthekon mendje njeriu normal në asnjë rrethon, përveç kur njeriu e mund urrejtja shekullore dhe patologjike, si shka ndodhur me serbët gjakatar, kundër popullit shqiptar për më tepër se një shekull. Sepse vrasja barbare 26 civilve duarthak të këtij fshati të vjetër Iliro Dardan, vrasja fëmijëve Lirim Shabanit vetëm 3 javshe, që thërret pa mëshirëshëm, që thirret pa mëshirëshëm nga ushtari kriminal serb në duart e nënës së tij Sevdije Shabanit. Djegja për sigjalli e fisnik Shabanit 3 vjeçar në prehrin e nënës së tij Ziaverës, të vrarë të djegur për sigjalli. Masakrimi që i bëhet nxënësit 11 vjeçar Lulzim Osliut, derisa po ikte të thellë në Mali për të shpëtuar gjelatëve të mizërisë serbe karpatiane, masakrimi i plakës 90 vjeçare Habibe Ramushi e shumë të tjerëve, vajza e kryetrimit Idris Seferi, është një gjenocid i planifikuar shtetëror nga bandat e uniformuara serbe dhe të ndihmuar edhe nga paramilitarët e fshatit. Pisjan dhe është përpjekje për shfarosjet kolektive të një populli nga fasja e vet. Përmes tragjedisë kolektive të Llashticës, ne kujtojmë sot edhe masakrën e Llofcës, Lladovës, Zhegrës dhe të gjithë të rënët e prillit, muajit e qershorit të vitit 1999, anë në këndë Kosovës Dardane. Por populli ynë është si kur Feniksi, njëherë vritet e shtatëherë ngjallet. Këtë e dëshmon më së miri, edhe heroina e gjallë e Llashticës, faleminderit shumë, Vlora Shabani, një heroinë e gjallë, nën e 5 fëmijëve të mrekullueshëm, e cila edhe pse këtu fizikisht po e shoh që na mungon dhe më vjen keq që na mungon, e meriton nga ju një duar tërkitje të veçantë. Faleminderit shumë. Sepse për vuajtjet e saj, për tragjedinë e saj individuale dhe familjare, ju e dini fort mirë që ka pas një kujdes të veçantë edhe Amerika Mike, përkatësisht edhe gazeta ka shkruar Washington Post për tragjedinë e saj. Vrasja dhe viktimizimi, sidomos i fëmijëve shqiptar, kështu i kam kushtuar një tekst veçantë kësaj kontese, kishte përmasa të gjenocidit edhe në vitet e luftës së lidhjes shqiptare të Prizrenit. Vetëm ato pak shënime që kanë mbetur të dashur vëllezër motra, vetëm ato pak të dhëna që kujtohen her pas herë, mjaftojnë për të parë edhe me fakte se çka ka ndodhur mbi atë pjesë të popullit shqiptar në vitet 1878. 1881, kur ishin zhbër, kazaja nishit me më shumë se 714 fshatrat shqiptare, edhe ajo e Tupanicës dhe pjesë të tjera të banuara me shqiptar, në të cilat sot e kësaj dite nuk e gjen asë një varë të shqiptare. Por, si për i natë të historisë, janë ruajtur aty këtu toponime, hidronime dhe mikrotoponime të ndryshme shqiptare, që dëshmojnë për faktin se dikur atje kishin jetuar shqiptarët, se dikur atje kishin luajtur fëmijët shqiptarë, deri kur mbi ta kishte rënë pesha e gjenocidit barbarse. Askush nuk e di sa fëmijë janë vrarë atje edhe në ato vite. Askush nuk e di ku kanë mbetur ata që kanë mundur të shpëtojnë. Askush nuk e di sa nga ata janë asimiluar deri në zhdukje.
sepse vrasja dhe viktimizimi nga gjenocidi shtetëror serb i fëmijëve shqiptar është pjesë e shoqërisë së jetës së familjeve të tëra. Sepse kur janë vrarë dhe janë viktimizuar fëmijët në Kosovë, ku janë zhdukur pa gjurmë viktimat e fëmijëve të Kosovës në një luftë me përmasë gjenocidi, ku familjet të tëra janë shuar fare, ku ka familje që u ka mbetur vetëm një fëmijë, ku ka familje që asët nuk e di ku e ka varrin e fëmijës e ti, nga se përmasa e viktimizimit ishte gjenocid ndaj fëmijëve dhe ndaj një popullit të tërë. Prandaj që dhe mos në luftën e fundit qlirimtare të ushtrisë sonë të lavdishme dhe të popullit shqiptar, ku janë viktimizuar edhe fëmijët. Janë shkelur normat elementare të të drejtave të fëmijëve, si pas konventës ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, ku thuhet. Duke pasur parasysh se domosdoshmëria për t'i dhënë një mbrojtje të posaçme fëmijës është pohuar në deklaratën e Gjenevës mbi të drejtat e fëmijës të vitit 1924 dhe në deklaratën mbi të drejtat e fëmijëve të miratuar nga Kombet e Bashkuara më 29 tornë 1959 dhe që është njohur në deklaratën universale të të drejtave të njeriut, në paktin ndërkombëtar mbi të drejtat civile dhe politike dhe në statutet e instrumentet përkatëse të agjencive të specializuara dhe të organizatave ndërkombëtare që merren me mirëqenien e fëmijës, duke pasur parasysh se ashtu siç është thënë në deklaratën e të drejtave të fëmijës, fëmia për shkak të papjekurisë së tij fizike dhe intelektuale ka nevojë për një mbrojtje kujdes të veçantë, përfshirë mbrojtjen juridike të përshtatshme si para ashtu dhe pas lindjes. Konventa mbi të drejtet e fëmijës, miratuar nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara e 29 tornë 1959. Shtrohet pyetja, kur dihet se në Kosovë viktimat luftës gjenocidale janë më shumë se 1432 fëmijë. Të dashur vëllezër motra, e dini fort mirë që edhe sot e kësaj dite që 25 vite rresh asnjë lider dhe lidere e Republikës Kosovës nuk e pranon numrin e vërtet të vrasjes së fëmijëve nga barbaria serba, por ja hoqin gjithmonë edhe për 300 më pak. I keni ndëgjuar dhe i dëgjoni dhe keni pas rast të dëgjoni edhe pas kësaj moni edhe pas këtij manifestimi, zakonisht me një qershor ditën botërore të fëmijëve, ata thirrën në referencat e fondit humanitar Beogradit dhe thonë që Kosovës janë vrarë vetëm 1130 fëmijë. Domethënë i vrasin për së dyti edhe 300 të tjerë. Dhe kjo është përkeqësi. Asnjë organizatë botërore nuk i ka zënë në gojë dhe nuk e ka ngritur zërin kundër këtij gjenocidi dhe viktimizimit të fëmijëve shqiptar, që shqiptarëve vetëm në fund luftën e vitit 98-99 u janë vrarë më shumë se 15% e të vrarëve civil fëmijë. Cila organizatë botërore që u përmendën më sipër ka marrë në shqyrtim, i ka vënë në rand dite dhe ka provuar qoftë edhe një rezolutë kundër viktimizimit të fëmijëve shqiptar nga ushtria dhe policia barbare serbe, nga gjenocidi shtetëror serb mbi fëmijët shqiptar? Cila organizatë botërore nga gjitha ato që janë rrëdhitur këtu ka ngritur qoftë një paditë vetëm kundër gjenocidit shtetëror serb të ushtruar edhe kundër fëmijëve shqiptar? Qoftë edhe sa për të arsyetuar emrin e aksilis organizatë botërore që ka marrë në mbrojtje jetën dhe të drejtën për jetë të fëmijëve, apo sa shihet e sa dihet, fëmijët shqiptar, viktimat gjenocidit shtetëror serb, nuk kanë qenë dhe sot e kësaj dite nuk janë në listën e fëmijëve të botës. Kjo përmas e tragjedisë luftës në Kosovë është shkaktuar nga armiku shekullor i shqiptarëve, nga Serbia gjakatare fund shekullit 20, të cilën Serbi, për fat keq, trushpërlarët shqiptar që 25 vit të rresht pa fije turpi e ushqejnë natë e ditë me duart e veta, pa u friguar fare nga mallkimi i gjakut fëmijëve të tyre, e cila Serbi edhe gjatë kësaj lufte gjenocidale ka përdorë gjitha metodat, mjetet dhe arsenalin shfarësës të nazizmit hitlerian dhe të fashizmit musolinian, jo vetëm nuk është trajtuar asnjëherë në organet e Kombeve të Bashkuara, por asë që është përmendur ndonjëherë. Nuk janë kursyer asë në anët shtatëzën shqiptare, ku aqë shpesh fëmijët janë viktimizuar edhe në duart e nënës,
si që ka ndodhur edhe në Sërbisë. Kurse e rastet kur ata janë nxjerrë nga barku i nënës shqiptare, mendja e njerëzit normal e ka vështirë ta përthekoj dhe ta gjykoj me gjatëftësi këtë përmas të egërsisë shtazarake sërbe. Viktimizimi i fëmijëve shqiptare është bërë aq shpesh edhe parasyve të antarëve të tjerë familjes, vetëm që të krijohet frikë të merrë, deri në atë shkallë se njeriu të nëmitet nga pashpirtësia e ushtarakut dhe policit sërbë. Andaj njeriu jo vetëm trishtohet, njeriu jo vetëm revoltohet, njeriu jo vetëm reagon, por ai për një qast shtanget, i merret gjuha dhe nuk mund të thot asnjë fjalë, i penetrohen këmbët dhe nuk mund të bëj asnjë hapë. Njeriu, kushdo qoftë ai, lemeriset me ato që kanë ndodhur në jetën e fëmijëve të tanë, të cilët janë vrarë dhe viktimizuar në mënyrën më shnjërzore. Mendja e njeriu të normal, të ati njeriu cili qoftë vetëm një herë, nëse ka parë fëmijë duke luajtur në oborrin e shtëpisë, në oborrin e kopshtit të fëmijëve, në oborrin e shkollës, faleminderit, apo në rrugë, nëse ka parë fëmijë duke vrapuar pas baktisë në secilin nga fshatrat e Kosovës, të djegur, të rënuar dhe të shkatëruar deri në themel, nuk mund të besoj sa të fëmijë janë viktime të një gjenocidi të paparë në historinë e njerëzimit, sidomos në këtë shekullin e fundit, aq më shumë që nga lufta botërore këndej, gjenocid që ka ndodhur në mes të Evropës para syve të njerëzimit, para syve të politikës evropiane dhe botërore. Kurse shteti që ka bërë gjenocid, Serbia fashiste, as sot e kësaj dite, nuk ka fuqi të pranoj peshën e këti krimi. Çdo shqiptar dhe çdo njeri në Evropë dhe në botë mund të pyesë organet e drejtësisë evropiane. Pse jo edhe gjykatën speciale të Hagës, se ata luftëtarë të lirisë që po gjykon në akuzën banale për ndërmarje të përbashkët kriminale në thonjëza, a kanë qoftë edhe vetëm një dëshmi se kanë vrarë një fëmijë? A kanë qoftë edhe një dëshmi se kanë vrarë apo e kanë lënë pa bukë qoftë edhe një plak apo një plakë sërbe? Një plakë sërbe. Pse jo, le të pyetën dhe le të sillën dëshmi se ata ushtarë të lirisë që pëmbanë në gjykatën e Hagës, a kanë dhunuar qoftë edhe një femër të vetme sërbe, ndërsa ata e dhunuan më tepër se 20.000 tonë. Këto dëshmi është e lehtë të sigurohen në mënyrë që së paku të mos bëhen përpjekje qoftë edhe me politikë kundër shqiptarëve që të barazohet viktima me pushtuesit, viktima me kriminalit. Dëshmit mund të sigurohen nga të gjithë anët e mundshme që do të ishin jo vetëm reale, jo vetëm të besueshme, por se janë dëshmit e asaj aliance që kishte bërë lufta ushtrisë së qlirimtarë të Kosovës me forcat demokratike të Evropës dhe të botës, të cilat një ditë mundsuan edhe ndërhyrjen e NATO-s kundër çarçeve ushtarake serbe në Serbi dhe në Kosovë. Më falni, ju lutem. Dëshmitë e këtilla do të mund të siguroheshin nga të gjitha gjërimet satelitore, nga të gjitha gjërimet e televizionëve të botës, nga të gjithë ata dëshmitarë që kanë qenë mbështetës të luftës qlirimtare të shqiptarëve kundër gjenocidit shtetëror serb. Do të mjaftonin edhe vetëm dëshmitë e nusrët planës dhe e satëshales që i kemi me miliona. Po ashtu, dëshmitë këtila do të mund të jepnin gjitha komandat ushtarake të NATO-s, që kanë punuar drejt për drejt me këta heqës të luftës për liri, të cilët sot gjykata speciale Hagës i ndjek për vepër penale kundër njerëzimit, e cilësuar si ndërmarje e përbashkët kriminale. Ndërkaq kriminalët e qindra masakrave në Kosovë, por edhe të masakrës së Lashticës, që i kanë denuncuar me emra e mbi emër, qindra herë, Deli Hyseni, martiri i Lashticës tashmë i ndjerë, dhe Vlora Shabani, një heroinë e gjallë, e mbijetuara e vetme me Deliu, me shumë plagë në trupën e zemër. Bile Bile ish prokurori e tribunalit Hagës Luiz Zarbur, ju kujtohet gjithë Lashticësve, e cile pat ardhë me vizitu vendin e krimit në Lashticë, edhe sot e 25 vite më parë, le që nuk u dënua asë një kriminal sërb, por asë që është akuzuar ndë njeri për tyre. Por kjo gjykatë e këtilë jo vetëm nuk pëndodhë, por pëndodhë e kundërta. Luftëtarët e lirisë ndiqen penalisht dhe akuzohen
me akuza për ndërmarit për bashkët kriminale, ndërsa në anën tjetër u thonë shqiptarve se nuk po dënohet as lufta u qikës, as popullë shqiptar. Njësaj si kur të thonë se vrasja dhe viktimizimi nga gjenocidi shtetëror ndaj më shumë se 1432.000 shqiptar, nuk është vrasje e popullët shqiptar. E këtil është pra për masa tragedisë shqiptarët Kosovës, kur janë vrarë dhe janë viktimizuar nga gjenocidi serbe dhe mbi 1432.000 që nga barku i nënës e deri në moshën 18 vjeqare. Pra ndaj dhimbja jonë kolektive, në kujtim të 25 vjetorit gjenocidi serbe mbi shqiptarë të Lashticës, të dashur dhe zërëmotra, nuk është vetëm dhimbje për 26 civilit e kësaj masakre me përmasa shfarosëse, por është dhimbje parizishtueshme për gjithë popullin e Kosovës, sepse ende i kemi plagët e hapura edhe për zhdukjen e më shumë se 1670 shqiptarve nga Serbia fashiste, e cila nuk ka kërkuar falje asnjëherë për gjenocidin dy shekullor serbine, dhe për fatkeq edhe më tutje vazhdon të mbetet e përgdhelura e Ballkanit dhe Evropës dyftyrshe. Edhe pse, edhe sa të kësaj dite, na kërcënon çdo ditë për nisjen e një lufte të re gjenocidare. Këto mijëra viktimë të gjenocidit shtetëror serb, njërën prej cilave do të përkujtojmë edhe pas nesër në Poklekun e Drenicës Rojike, ku e dinit gjithë ju që janë vrarë vetëm për një ditë 54 shpirtra familjes Moçolli, 25 prej tyre fëmijë. Edhe këto viktima të Lashticës Dardane që po i kujtojmë sot në 25 vjetorë në rënjës së tyre në altarin e Lirisë, në të njëjtën kohë, janë kundërshtarët më të besueshëm të gjenocidit serb mbi fëmijët e Ukrainës dhe mbi fëmijët e Gazës, apo kudo që ndodhë vrasja tyre pafajshme në përbot. Lavdi e përjetëshme gjithë dëshmorëve dhe martirëve të kombit tonë, ku do dhe kur do që kanë rënë për qëllim në Kosovës dhe bashkimin e trojëve shqiptare. Ju faleminderit. Ftoj ish komandantin e zonës operative të Karadokos, zotëri Ameti Supe. Të nderuara familje të dëshmorëve, invalid, veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, nderuar përfaqësues të institucioneve të Kosovës, zoti kryetar, nën kryetare, këshilltar komunal, drejtor, ministra, deputet, nderuar musafirë që po i shohim këtu e që janë pjesë e një angazhimi të Lirisë sonë, faleminderit nësret për një elaborim që e bëtë, unë së pas gjati shumë sepse që ka t'i shtoj misretit mu i me të pru, vetëm mund t'jo thëmë që lufta jonë nuk ka pas alternativë, ka qenë domosdoshme të ndodhin, sepse duke i parë viktimat që ka ndodhë, edhe në Lashticë, edhe gjithkund në për Kosovë, jem detyru që t'i rokim armët e t'luftojmë për lirinë e këti vendi. Sot dhe 25 vjetë, ne mbajmë kujtimin për gjithë të rënët e popullit tonë, kudo në për teritorit tona, po që lavdia e tyre gjithmonë do të mbetet në kujtesën e popullit tonë. Mendoj se një mesazh që do të jepet nga këtu është për punëtorët e arsimit që në historinë tonë t'ju mësojnë nxënësve për të kaluaren në mënyrë që të mos përsëritet më. Ju familjarë të martirëve, të dëshmorëve, gjithë atyre që kanë rënë për liri, e dinë që keni dhëmbje, keni pikëllim bashkë me neve, por duhet ndjemi krenar, sepse liria gjithmonë e ka çmimin e vetë, e çmimin saj janë të rënët, të cilët sot janë temeliris, e kurs do të harohan, e do t'i kujtojmë për jetë e ma. Lavdije për jetë me gjithë të rënëve për liri, e respekt gjithë juve që jeni prezent këtu. Faleminderit. Falenderojmë komandanten, ndërsa tani ftojmë kryetarin e shoqatës miqë të Amerikës, zotri Agim Recepin, për një fjalë rasti. Përshëndetje, lavdi, respekt për kujtimi për jeshëm i gjithë dëshmorëve, jo vetëm këtu, mirë pa të asitë që tha dhe profesori dhe gjithë të tjere, gjithë atyre që kam pënu gjatë historisë.
unë do të potencoj një fakt, që mos të vënoj shumë procesin, që shoqata jonë brenda këtyre viteve i ka zhvilluar më shumë se 100 ligjërata anëkën Kosovës, edhe në institucione shtetënore private, kolegje edhe universitete shtetënore. Në ato ligjërata fëmijëve, edhe të rive, ju i kemi lutë që ti pyesin prind, ti pyesin personelin arsimor, ta konsultojnë historinë dhe ta shohin se çka është bërë nga ne gjatë historisë edhe posaçërisht nga çetnikët dhe ushtarët, institucionet militare, paramilitare serbe, të dirigjuara deri nga niveli më i lartë shtetënor edhe të bekuar nga kisha serbe. Përshëndes kryetarin, nën kryetarin, gjitha institucionet. Mirë për një gjë, zotin njësërët e potencoj. Ne nuk kemi punu, nuk kemi punu mjaftu shumë. Serbet, lobi serb, lobi rus, lobi grek, kam punu jashtë akonirë që mi amortizu veprimet e aty në veprimet që i kam bo pjestarët e shtetit edhe njësive paramilitare. Po, jemi djeg, jemi përshkodu, jemi shkatru, kërkoj falet për fjallës i për potencoj, mirë për asë njëre institucionet ndërkomtare nuk kanë reagu, gjatë historisë e dim, Evropa nuk kanë reagu, nuk dhe të reagoj asë nesër, është një fati madhë që kemi një alea strategik, edhe duhet të ruaj, unë me këtë rrasë dhe të potencoj në Svetlanën, zëtë një mikun tim të madhë, komandant dhe gjithashtu, atëherë kur të tjerët pëshonit, profesoreve që kishte shkru një libër me personat e vrame përsekutum. Atë liber, unë e kom dërzu në liber të presidentit Bill Clinton, si kur me parosit, asistentja personale, shefja e stafit presidentit Clinton, e ha, edhe aty është një foshnje, një fmi me kokë të hjekun. I karon nga dora, apeloj, sepse tash mirë, mas pari institucionat dhe të punojnë shumë a shumë. Ambasadorët tonë dhe të punojnë shumë. Do të kenë shumë takime me nivellet nartë. Do të bombardojmë institucionet nërgëmtare, qofshin ato shkencore, politike, me informacione. Ne do të ashpërmë historinë, një ata. Po ashtu e apelojtë të tëri tonë që sot jelë shumë të fuqishëm në internet, në Google, të bombardojmë institucionet nërgëmtare me shkresa dhe me informacione, sepse ne kemi shumë, ne kemi dhonë shumë gjatë. Lavdi e respekt, dhe Zotë e bekoftë, popullit tonë. Falemdhejë. Faleminderit të nderuar, ftoj kryetarin e ballit kombëtar, zotrin Nikoll Perkaj për një fjalë rasti. Të nderuarat familjet e martirëve, të nderuarat familjet e dëshmorëve, herojve, invalidë të luftës, të nderuar profesorë institucioneve, kryetari komunës, të ndëruar komandant Ahmet Sufi, të ndëruar bashkëluftar. Me këtë qarje thëmë se po na duhet shpesh të marrim pjesë në këtë përkujtime të masakrave të një pushtusit mizorës që ka qenë sërë. Por me këtë qarje për thëmë që institucionet tona edhe nësi popull harrojmë shpetë. Serbët nuk kanë nisë të bojmë masakra vetëm 98-99 që për i ndërojmë, për i përkujtojmë ne për ditë. Serbët masakrat e veta i kanë nisë, i kamë matë mdhajat 1912-1916. Kështu që unë e shumë jam i zhgënym, profesorës tonë, shtetënorë, kur shkojnë balvaqim me serbët në Bruxelles dhe New York, dhe i përmenin vetëm masakrat që e në bojnë 98-99. Kur që ato masakrat 1912-1916, që për heki do që në konë burgojë që e këto 16-98, nuk i zonë gojë. Ne nuk kënë ato masakra asë pak matëllinëshme, asë matë patëllinëshme, që këto që i kanë do 98-99. Kështu që unë sekretari i balit e këmë gritë zonin disa herë, për këtë që institucionet dhe profesus tonë politikë, që në profesojnë në bashkë në New York edhe në Bruxelles, duhet të përfshinë gjitha masakrat. Duhet të marrin serbet për zgjas, për çka kanë bërë mbi ne që 100 vjet. Nuk për zgjas shumë, por të gjithë familjarëve u them edhe të jenë bindur se gjithë ne jemi me ta, ndhimin e krenarinë e ndajmë bashkë, kështu që këta
trit, unë e kom dani me njohje për një fushë një vjeqarë për 3 jave në balën komtar që ka një 1945. Edhe me në komenu se nuk ka në i vram nga plumi matri, tash edhe ashtë matriun. Sot, me fatë keqë, morave se kanë vrada një 3 javësh, po 3 javëshke. Kështu që kjo Serbia nuk ndronë, asë kam ndru kur, po na duhet jemë bashkumë, duhet të njëmë interesin komtar para gjitha intereseve, edhe këtë gjak i derdhun, tjetë dora që të roket në ndërgjegjen, zemrën dhe mendjen e atyne që uheqin shtetin. Këte duhet të adin gjdoaj që e merë postin, e merë besimin e qëtarë me vot. U përshëndet gjithve, shala kalojmë ma mirë entubime tjera se vetëm këto për kujtime, të kemë tubime edhe për bashkim komtar e për procese që duhet të arrinë kombi jonë si kombi dhe si popull. Faleminderit për vëmendjen edhe faleminderit për rastin që më jepë me u përshëndet sot. Në vazhdim, nxënësit të shkollës fillore Sad Berisha kanë përgatitur poezi dhe ese me tematikë patriotike dhe në përkujtim të rëndëve. Ftoj Altina Murseli me poezinë Gjyshe. Gjyshem, gjyshem, legendar, prore diri të rezatan, a i kur nuk do të vdes, e gjithë Kosova të kujtan. Fëmijët, një patën besat, që t'i le, ne do të ndëroj, nuk do t'i humbim vlerat, gjithmon do të kujtojmë. Jam krenar për gjyshën tem, edhe pse asniherë nuk munda t'ja shofëtyrën më sëtë me. Ndjej malë për ty, që nuk u rrita pranteje, ta gëzoj këndjesi si gjithë moshatarët e me. Gjyshem ka vetëm një emër, ajo është vetë kryefjala, liri. Lavdi për të gjithë dëshmorët dhe martinet. Faleminderit shumë, tani ftojmë Albesa Veselin me një ese. Dëshmorët e Kosovës, në korat më të erta të historisë e Kosovës, dëshmorët ngretin flamurin e lirisë dhe vendosmërisë për të luftuar për lirinë dhe pavarësinë e tyre. Këta herojnë me guximin e tyre të pafarë, dhanë gjithçka për të mbrojtur identitetin dhe të drejtat e popullit tonë. Dëshmorët e Kosovës janë shembuj të jashtëzakonshëm të vullnetit për të sakrifikuar gjithçka për idealin e lirisë. Ata nuk u tremën për balë sfidave të mëdha dhe luftuan kundër guximeve forcave barbare. Pavarësisht nga pengesat dhe vuajtjet, ata luftuan me dinitet dhe nderë. Gjithashtu nuk duhet harruar se në popullin, në fshatin tonë, Lashtic, lufta ishte shumë e dhimbshme dhe e trëndeshme për fshatarët dhe komunitetin, ku dhe ronë dëshmorët tonë. Nga paramilitarët serbë të ndimuar edhe nga serbët e fshatrave për rreth ishin të përmasa veç njerëzore. Të njëjtë ishin anëmeqët, si ata serbë e bulgarë. Thot një fjale urtë popullore, tërpë mirë e armikë mirë nuk ka. Serbia agresore në rajonin Ana Muravës me 27 mars të 1999 së pari e kishte granatuar popullatin e papashme shqiptare të fshatit Lashticë. Dytëroj e qindra familje të zhvendosin në përmale, ku dhe përtuan një pjesë në Macedoni dhe një pjesë në Slatin e fshatrat e ndryshme me qëllim të deportimit të më vënshëm. Prej 13 deri me 30 prill të vitit 1999, paramilitarët serb të odhecin nga policia dhe ushtria e regullë serbe vranë, Ali Selimin, Imer Rashitin, Enver Murselin dhe Lulzim Muslion dhe Lirim Shabanin posh një tri jafshe, ndërsa u plagosën në Hati, Usmani dhe Ramizja. Nga plagët e mara nga kriminele serbë Deq, Azemçani i fshatit Lashtic, ku do varës në Slatin,
disa qytetarë që nuk ishin patur mundësi për të larguar, e që ishim shehur në mal, ushtria dhe paramilitare serb, i zunë dhe i përshkatuan me 16 prill 1999, si Nezera Mushin, Habibe Ramushin, Rukije Ramushi dhe një vajzë dhe një grua nga Ladova. Qytetarët dhe familjet që ishin strehuar në përfshat, kurse disa ishin strehuar në shtëpinë e Gjari Fatit dhe Gjari Husenit, ku me 30 prill 1999 ushtria serboslave i zënë dhe i tërbuan në shtëpinë e Gjari Fatit, ku dhe i vranë e masakruan këta banorë. Rifat Shabanin, Selame Shabanin, Zjavere Shabanin, Fisnik Shabanin, Hysen Hysenin, Ajshe Hysenin, Fazle Hysenin, Arife Hysenin, Mirje Hysenin, Dritan Hysenin, Blerim Halilin, Suleimani Bishin dhe Gjavet Berishin. Nga kjo masakë shpëtuan, Lora Shabani, Dele Hysenin, Drita Hysenin, Blerina Hysenin, Lonora Hysenin dhe Imer Hysenin. Këta ishin të plagosër, kurse pa plag ishte vetëm Imer Hysenin të cilin e lëshuan të gjallë, duke i thënë se ty po të lëm të gjallë për të treguar të tjerve se që ka bëjmë ne, pra për të treguar ngjarjen që kanë bërë kriminelet. Faleminderit. Ftoj Tiona Canin me poezinë Dëshmorët e Kombit. Dëshmorët e kombit, Kosova, ti e vendi ynë i lavdishëm, dëshmorët e tu, heroj të paharuar, luftuan për lirinë dhe pavarësinë, gjaku i tyre rrjedh në zemrën tonë. Ata që ranë për adhen tonë të dashur, në kujtesën tonë, do jeton për herë, se ata përball luftrave të vështira nuk u trembën kur. Lavdi dhe respekt për dëshmorët e Kosovës, për sakrificat e tyre dhe guximin e pashoq, se ata janë heroj të paharuar për jetë që ndrojnë në zemrën tonë. Ftoj Erleta Musliun me një esej për lulin. Trembëdhjetë prill, ndoshta për dikën është një datë e rëndën, po për ne familjarët e lulëzimit, në çdo kalendar është e shënuar me zezë, e çdo vit shoqërohet me shumë e më shumë dhimbje. Pikërisht në këtë datë në 1999, në hapat e ditë të parë të jetës, u shua lulja e parë e pranverës. U vra ma i dashuri jonë lulëzimi nga dora gjakatare serbe. Lëllëzim, atë ditë ti u largove fizikisht nga ne, nuk të pom për të fundit herë, e atë nuk mundëm për të fundit herë, me të përqafu e më u të malë me ty. O shumë e dhemsh me të flasësh për ty, fjallet janë të pakta, e nuk mund të apëshkruaj me fjallë dhimbjën që ndjej tani onë në gjithë familjarët e të. Ende nuk mund të pranojmë faktin që ty të marën nga ne ashtë të rjetë të pafajshën. Nuk të lanë të rritësh e të ashiosh jetën, nuk të lanë të marrë shemëll titullin baba e shumë gjëra tjera që keshe për të jetuar. Por ata djaj të malkuar nuk keshin mëshirë për asë edhe një qastë. E lanë nonën pa djallë, e lanë motrën pa vla, na lanë të gjithve me një plagë në zemër që asot e 100 vite nuk do të shërohet. Lëllëzim, kem dosh, doj me keme dosh, për ne ti s'ke vdekja, s'ke me vdekur. Në zemra tona je ende i gjallë, je pjese jona e pandashme, jo vetëm sot për çdo ditë. T'kujtoj me e mendoj mjetën, se si do ishte e për të ishe pranish. A i fëmija i lumëtur, gazmor e shumë energjik, që në asë një qasë nuk i mungon të buzëshishja. A i fëmija që kishte shumë ondra për të ndoja për jetën, po fatë këtë zeshtë ju shuan. U shuan ondrat e tua, po për ne shpyrtyt në ndryqan e qilë. Shpyrtyt i barë qovë në gradat më të larta të gjenetit, i paharuesh me lullëzimi onë.
Një artist e shuar e popullet, Ilirida Ismaili, në ndërën me një recital të përgatitur nga vetë ajo. Kum je, Shqipëri, ku të kam, mirë se të gjej, o, atëve. Faleminderit e nderuar. Dhimbja dhe mungesa me të dashurve tonë nuk shuhet dhe nuk zbehet asnjëherë. Përkujtimi gjithmonë vazhdon. Andaj, ftoj zotin Nehat Shabanin, një kosisht drejtor i shkollës së fshatit, për një fjalë rasti. Të nderuar të praneshëm, nderuar kryetari i komunës zoti Alban Seni, zëvendës kryetare Leonora Bunjaku, të nderuar institucionet e Republikës Kosovës, policia e Kosovës, deputet të Republikës Kosovës, këshilltar komunal, përfaqësues të partive politike, zoti komandant i zonës operative Ahmet Isufi, komandant Dardani Isa Gushi, profesori i nderuar e respektuar Nusret Plana, të falenderoj për fjalimin që na bënë me emocione, që ne të kthehemi pak dhe të mendojmë për të kaluar. Unë nuk do të zgjat shumë, sepse vërtet kemi dhembje dhe piklim në këto momente të vështira kur kemi humbur në këtë ditë me 13 prill më të afërmit tanë dhe ata të tjerët pas disa ditë gjatë këti muajit të muajit prill. Kështu që ju falemderit të gjithë dhe nëse kam harruar të i kemë pa e përmen, atëhere të kërkoj falje. Prandaj edhe njëherë faleminderit shumë edhe mirupafshim herave tjera. Faleminderit zoti drejtor. Tani me lejoni të ftoj zotri Milaj Mezini, këngëtar që i ka kushtuar një këngë të veçantë Llashticës. Të nderuar familjar dhe ju të gjithë të praneshmet, në emër të këshillit të fshatit Llashticë, ju falenderoj që na nderuat me ardhjen tuaj në tubimin ton përkujtimor. Ju faleminderit dhe miru pafshim.